rëndësishme, duhet me promovu dhe duhet me marë kreditin saj për këtë A ka qenë vetëm, vetëm komunikimi, apo ka pasur dhe diska tjetër në përcaktimit që ka bërë së fundi Lidha Demokratike e Kosovës, ka pasur kritik edhe për, e, pastaj, si edhe nga Zotja Abdiziku, për vazhdimin e një severije me një kryu minister nga Lidëkëja pasi që dështoj koalicioni me levizin vetë vendosje dhe për zhvillimet e të fundit. Absolutisht po. Um, unë kam shprehur këtë qëndrim edhe uh, në kohën kur u prish koalicioni gjatë zgjedeve, me një postim të shkurët në Facebook uh, dhe në Twitter, uh, duke deklaru qëndrimin tim në atë kohë, pa, në menduar, pa menduar më tej në qofë mua do të më vijë mundësia të hy në LDK e tjere tjere, do thotë dhe kjo është qëndrimit cilin unë e kam ende. Këtë qëndrim ka qenë që Lidja Demokratikë e Kosovës nuk është dashur të prish koalicionin. Um, unë nuk i di detajet se si janë zhvillua në qofë se me dëvërtet uh, Lidja Demokratikë e Kosovës ka qenë iniciatorja, apo ka qenë Levizja Vedvendosi iniciatorja, mirë po... Emë dhe nuk i dini? Detajet se që ka ndodhur atër? Paj, Ta shi është një farë tendenës e zakonisht e, e parti se cila, e, do të të se parti ka qëndrimin e vetë. Une e di qëndrimin e lidjes demokratiket Kosovës tash, por unë kam qenë kunder që të prishet koalicioni në kote të, të zgjedeve. Dhe në fakt, nuk do të kishte problem që se do të prishet koalicioni e të vazhdo në televizia vendosi me qeverisin e sojnë. Kjo nuk është diçka e re, për ne është e re, në fakt sepse nuk kemi pas qeverita ashtu qua e tura minoritare, ku në qofë dy parti ose tri nuk merën vesh me zvete, atëherë një parti cilja ka fitu numri më të matë të votave, në